Sikur se thashe edhe pak më parë, në parlament është miratuar në parim me 89 vota pro, 8 kundër dhe një abstenim projekt buxheti i vitit 2021, cili është duke u diskutuar në komisione parlamentare nën përnend dhe të pritet të rikthehet sërish seancës plenare për miratimin e tij të plotë. Një nga pikat që parashikon buxheti i vitit 2021 është edhe rritja e pagave për bluzat e bardha, por edhe një sërë gjëra të tjera, të cilat ndikohen qoftë nga tërmeti një viti më parë dhe pra rindërtimi, procesi i rindërtimit, por qoftë edhe nga pandemia ku një zë të veçantë ka dhe për blerjen e vaksinës. Për të folur pak për këtë buxhet, kam kënaqësi të kem në studio Dyran Telitin, i cili është drejtori kabineti në Partinë Demokratike. Zoti Teliti, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, kënaqësi. Një pyetje në fillim fare me një fjali, si do ta përkufizoni buxhetin e vitit 2021 më i mirë, sepse ky që po lëm pas, sepse ka një mbi 32 miliard lek më shumë, më i keq, sepse përparësit nuk janë të durat, optimist, sepse parashikon një shifër të kënaqshme të ardhurave dhe shteti duhet i realizojë këto gjitha institucionet, apo jo realist, irrealist, sepse parashikon një rritje ekonomike për 5.5%. Unë i fjalë do thoj buxheti bër gabim. Buxheti çfarë është? Është shpreha në shifra e objektivave të qeverisë. Okay. Pra kur ti lexon paketën buxhetore, ty kupton se çfarë ka ndërmend qeveria të bëjë. Çdo gjë kushton, jo vetëm Shqipërinë, gjithë botën. Që nga mjesi që hapim syt deri në mbrëmje që neve flim gjumë. Fakti që çdo operacion i qeverisë shqiptare, çdo operacion i qeverisë shqiptare kushton. Çdo dëshirë e përkthyer në objektiv dhe e përkthyer pasaj në masa ka një kosto financiare. Ky buxhet prodhon vende pune? Asgjë. Nuk flet absolutisht për hapjen e vendeve apo rihapjen e vendeve të punës cilat u mbyllën. Ky buxhet flet për rritjet e pensionjes? Jo. Flet ky buxhet për pensionistët? Ta kapim në nivel makro, pastaj hym në detaje. Nuk flet. Flet për shtresat e nevojë? Jo. Flet për shtresat e marginalizuara? Jo. Çfarë flet ky buxhet? Ky buxhet mundohet të flasi për procesin e rindërtimit, që ne dimë shumë mirë, një gjë është të shkruash shifra në buxhet dhe një gjë është ta zbatosh. Pasi ka qenë ky kryeministri që këtu një vit më parë pas rastit, praktikisht jemi në ditët jemi pothuajse një vit praktikisht që ka rënë edhe tërmeti që deklaronte që për 6 muaj njerëz do hynë në shtëpitë e tyre. Pastaj çoi 9 muaj, pastaj çoi 12 muaj, kanë kaluar 12 muaj dhe deri më sot janë ndërtuar vetëm 48 shtëpi. Mirë, po pandemia duhet t'ia njihni që ngadalsoi të gjitha gjërat. Dhe njëkohësisht nuk ngadalsoi procesin e ndërtimit, pandemia ngadalsoi procesin, ngadalsoi lëthimin e ecurinë ekonomike, dërmoi ekonominë shqiptare. Është tjetër gjë. Njëkohësisht në anën tjetër kemi edhe një, le të themi, mos përfillje, një shpërfillje të vazhdueshme. Siç është me buxhetin aktual të vitit 2020, ashtu vitit 2021, nuk i përgjigjet në aspektin financiar, pra buxheti financiar, nuk i përgjigjet nevojave dhe sfidave si shëndetësore, ashtu dhe sfidës sociale-ekonomike. E thënë ndryshe, kap do ketë paketë të tretë? Jo. Vendet e rajonit në çfarë mase janë? Po implementojnë. Jo nuk i ka premtuar, po implementojnë paketën e katërt të tyre, siç është Maqedonia, siç është Malizia, siç është Kosova e kështu me radhë. Dhe njëkohësisht në anën tjetër, është një buxhet i cili ndonse në letër vit pas viti zbukurohet pjesa e pamjes grafike e saj, brenda është si puna e mollës, e cila mund të shkëlqejë nga jashtë, por brenda është tërësisht e kalbur. Është një buxhet i cili i nderuar, ndonse vetë qeveria parashikon që vitin e ardhshëm kjo ekonomia jonë, ekonomia shqiptare të rritet me 830 milionë euro, të rritet në total, pra vlera shtuar në ekonomi, është një buxhet i cili gjithë rritja ekonomike kolaboron me anë të deficitit, i cili parashikohet në masën 890 milion euro. Pra të gjithë ne, familjet tona, bizneset, ekonomia shqiptare, do të rritet me 830 milion euro, si pas vetë qeverisë vitin e ardhshëm, si pas saj qeveria, o deklarimi opozisë pas vetë qeverisë, dhe një kosisht po kjo qeveri, ma antë huamarjes, të tërë të vlerë të shtuar, do të amari për të financuar operacionet e veta. A do ishte soundo, pra do ishte përgjeshme kjo gjë? Në parashikim thuhet deficiti parashikohet të zbresë në 6.5% nga 8.4 që pritet jetë ky vit. Po pra, rritja ekonomike është 5.5% sipas vetë qeverisë, ndërkohë deficiti parashikohet të jetë më i lartë. A do të ishte kjo gjë e cila do të ishte e dura për të bërë? Po, vetëm në rastin se këto para që merreshin me anë deficiti, pra borxhi shtesë, do të përkthehen në operacione qeveritare që vijnë në ndihmë ekonomisë dhe sektorëve të saj. Por ndërkohë që këto para nuk i kthehen as sektorit të turizmit, s'kemi gjë për ta. As sektorit të bujqësisë, praktikisht nuk kemi gjë për ta. Kemi infrastrukturën. Kemi rindërtimin. Rindërtimi, po. Të ta mbaroj. Momenti që ti merr deficit, pra borxh qeveria, merr deficit borxh çdo qeveri çdo vendi, më të madh, më të lartë se sa vetë vlera e shtuar ekonomisë, është e justifikuar vetëm në rastin se këto kthehen për të ndërmarrë disa operacione të qeverisë të cilat japin vlerë të shtuar në ekonomi.
momenti që buxheti vitit 2021 është praktikisht i njëjta gjë me vlera pak ndryshe krahasuar me buxhetin aktual të vitit 2020 dhe që nuk i jep përgjigje sfidës shëndetësore pra infrastrukturës spitalore, shpërblimit të mjekve, marrën e masave për kryerjen e tamponeve, gjithë kostot shtesë që kanë dalë nga situata COVID. Dhe njëkohësisht në anë tjetër aspekt ekonomik social, nuk mbështet bizneset, nuk mbështet familjet në nevojë, nuk mbështet 660.000 pensionistët, nuk mbështet shtresat e marginalizuara dhe nuk financon hapjen, nuk mundson hapjen e vendeve të reja të punës, atëherë, me një fjalë që e thashë në fillim, ky është një buxhet i bërë në mënyrë të gabuar. Dhe me fjalën të gabuar i përfshi të gjithë ato komentet që ju thatë çfarë, pra, është buxhet i duhur? Jo. Është buxhet ky që përgjigjet sfidave? Jo. Është buxhet ky i cili shpërdoron para publike? Fatkeqësisht, po. Dhe do kalojmë edhe në detaj si shpërdorohet para publike. Është një buxhet ky i cili hap, le të themi, hap një horizont të ri dhe risjellin falë shpresë? Fatkeqësisht jo. Dhe njëkohësisht është një buxhet i cili është i hartuar edhe në formatin jo realist. E dinim pse, sepse vetë qeveria i bën parashikimet e saj bazuar në le të themi në vlerësime jo realiste për vitin aktual. Vetë qeveria në relacionin e buxhetit, ato pjesën voluminoze të saj, në një moment thotë që edhe për vitin aktual do më mungojë të paktën 15 miliard lekë ose 130 milion euro të ardhurat në arkën e shtetit. Krahasuar me rishikimet, janë mbyllur biznese, krahasuar me rishikimet, por po të vinë të ardhurat më pak në arkën e shtetit, dy janë motivet. Ose ti po përjeton një recesion më të madh sa ai që parashikon, pra jo 4-5% si thotë qeveria, po 8-9 apo 10% si thotë Berzhi dhe FMN-ja, ose në anën tjetër parat vikan, po vithkan nga strukturat shtetërore, nga tatimet, nga doganët e kështu me radhë. Le ta zgjidhë vetë qeveria se cila është e vërteta, le të themi. Në këndvështrimin ton po ndodhet një miksim i këtyre dy aspekteve. Pra kemi edhe një shturje, e cili është një fenomen i cili është deri diku edhe 30 vjeçar që para zgjedhjeve të përgjithshme ka ndodhur një shturje, le të themi një shkreje e administratës publike, por në anën tjetër ajo që po përjetojmë fatkeqësisht recesioni më i madh i 30 viteve të fundit dhe është recesioni më i madh krahasuar me vendet e rajonit. Pra shqip edhe nuk mblidhen taksat siç duhet të mblidhen, ta ato pak para që mblidhen. Por edhe ato ka shpërdorime. Është rritur niveli i evazionit dhe korrupsionit në strukturat shtetërore, i cili konstatohet nga ana jon, jo në formatin zyrtar le të themi, por nga gjithë denoncimet që neve na vijnë nga punonjës të administratës publike, një pjesë e konsiderueshme e tyre, por njëkohësisht na vijnë edhe nga le të themi profesorës të biznesit, biznese ndryshme të mëdha kryesisht, të cilat kanë kontaktet më të shpeshta ditore me strukturat tatimore dhe doganore. Që një fatkeqësisht ka përzgjatur le të themi edhe për muajt e ardhshëm deri në zgjedhje, që të cilët që dimë janë pas 6 muajsh. Me që e filluam pas pandemisë, një nga gjërat që është formuluar nga Partia Demokratike, dhe Partia Demokratike shpesh akuzon qeverinë se merr ide të saj dhe i realizon ose i premton si të vetat, është edhe shpërblimi për, ose më fal, rritja e rrogës e pagave, sepse shpërblimi është tjetër gjë, është rritja e pagave për të gjithë mjekët dhe infermierët, pavarësisht shpërblimit që është për ata që janë vinë e parë të pandemisë, në masën e 40%. Po. Një gjë e mirë? Atëherë, qoftë edhe e vjedhur nga ju? Një parti në qeverisje nuk gjykohet thjesht për çfarë do bëj 3 muaj të fundit qeverisë së saj, po do gjykohet edhe për çfarë ka bërë në 87 muajt e mëparshëm të qeverisjes. Nga shtatori i vitit 2013. Do të shfarkoni duart, do thoni shqyrë që ka zgjedhje çdo 4 vjet. Nga shtatori i vitit 2013 deri në 1 janar të vitit 2021, kur do filloi rritja e pagave e premtuar nga kryeministri, kanë kaluar plot 87 muaj. Kryeministri i Shqipërisë mund të çmendet, të zgjodhë ditë bukur dhe thotë paga do të pesfishohen, gjë që është pamundur për të bërë, apo Shqipëria do të jetë një vend pa taksa, komplet. Kjo është diçka e paralizueshme. Por kryeministri nuk mund të kujtohet dhe të thotë që unë 3 muaj para zgjedhjeve, ku njëkohësisht këtyre shtresave të popullatës shqiptare, pra mjekëve, infermierëve, policëve, ushtarakëve, punës administratës, biznesit vogël mes apo të madh, i kam rritur barën fiskale dhe nuk i kam bërë rritje reale të pagave gjatë 7 viteve e 3 muaj, dhe kujtohen vetëm 3 muaj të fundit që praktikisht po miraton një buxhet tashmë në parlament që nuk është buxheti i tij, sepse ai qeverisë është fatmirësisht deri në datën 25 prill, mund të gjejmë nga goja e tij çmendurira nga më të ndryshmet. Ajo që duhet të vlerësojë çdo qytetar shqiptar dhe çdo grup interesi, biznes apo konsumator qoftë ai, ajo që duhet vendosë në peshore është qëndrueshmëria e deklaratave të kryeministrit dhe çfarë ka bërë ai gjatë kësaj periudhe. Nuk mund të vëjë në të njëjtën peshore 87 muaj keq qeverisje. Taksat rritura, e dini ju sa ka marrë qeveria shqiptare Edi Rama nga taksat e rritura, vetëm nga efekti i rritjes taksave, 2.1 miliard euro. 2.1 miliard euro. E dini sa ka marrë Edi Rama borxh shtesë publik,
3.2 miliard euro, gjatë qeverisës ti. A ju dini se sa ka përveç kontratave koncesionare, po thuaj se 2 miliard euro, po të fokuso vetëm taksa dhe borxh publik, janë afërsisht 5.3 miliard euro. Një pjesë e borxhit publik u morë në kushtet e pandemisë të tërmetit. 5.3 miliard euro. Eurobondu i fundit pse u emetua? U emetua pra borxhi që u morë në tregjet financiare ndërkombëtare. Për të finansuar operacionet e qeverisë, të cilat nuk shkuan as për konsumatorin, nuk shkuan as për financimin e shëndetit shëndetësisë, sepse ne dim zyrtarisht. Më fal, ti më ndërpres vetëm një sekond? Jo, të them vetëm shifrën. Okay. Qeveria shqiptare është vërtet mori 650 milion euro bondin, mori përveç saj edhe në tregun e brendshëm 300-350 milion euro tjera, për dini sa për këtyre ktheu ekonomisë mbrapsht 101 milion euro. Dy paketat që mban ndërmarrë nga kryeministri Rama ende në detyrë për të ndihmuar ekonominë dhe situatën Covid, në totalin e tyre, mjafton të futeni në websajtin e Ministrisë së Financave, është transparente kjo gjë është transparente, nuk po themi që e kanë shehur të gjë, të bësh mbledhjen aritmetike që ka bërë vetë Ministri i Financave, është 12.7 miliard lektreja, e thënë ndryshe 101-102 milion euro, asë 100 darkë më pak dhe asë 100 darkë më shumë. Pyetja që do të bëjnë gjithë shqiptarë që bëni dhe jush, ku kanë shkuar parat? Këtë pyesin qeverinë. Ne i këdim shumë se ku kanë shkuar parat. Kanë shkuar në pagesa koncesionarësh, kanë shkuar në shpenzime luksi, sepse si që janë bërë shpenzime luksi të vit... Kanë shkuar në pagesë e euro bondit më parshëm. Tani, se këtë një sa t'ju them, po tani do ju ndërpres. Ja. Pat, do ju ndërpres, do ju ndërpres, do ju ndërpres patak, do ju ndërpres patak. Ju thoni nuk vajten të shqiptarët. Po. Ju dhe keni, po e pëjmë pak më të thjesht për teleshikusit. Keni një kredit cilin do duhet të paguani. Në rrasë se juve do të paguanit normalisht, do të ishnit nga të ardhurat tuaja për të paguar kredin. Po. Juve del endri dhe ju jep një shumë parash. Po. Borxh është ajo, po ju a jep. Po. Në rrasë konkret ju lani kredin e parë. Po. Të cilit i ka ardhur koha për të maturuar. Po nuk është ky kazusi, unë po të gjithë nuk është ky kazusi. Pra, do më thënë, se të fillon të vërtet, vërtet nuk ja fusni këto të ardhura në familjen tuaj për të blerë të mira, për të zhvilluar e tjera. Po problemi është që nuk i ishni familjes tuaj ca para që të shkonin për pagesën e borxhit. Atë të flasim me shifrat konkrete të qeverisë shqiptare? Këto janë. Publikimi vetë qeverisë. Për para pandemis, deficiti publik, pra borxhi shtetë që do merte qeveria, ishte afërsisht 1.9% e GDP-së. E thënë ndryshe, as 300 milion euro. 270-280 milion euro. Filloi pandemia, sot deficiti që ka autorizuar vetë Dirama, vetën e tij dhe qeveritarit për të marrë, është 1.1 miliard euro. Pra qeveria shqiptare para pandemisë në muajin shkurt do tha, deklaroi dhe zyrtarizoi që un borxh do të marr 270-280 milion euro gjatë vitit aktual, borxh shtesë. Aktualisht deri më sot dhe deri datën 31 dhjetor, qeveria shqiptare s'do marrë 270-280 milion euro, por do marrë 1.1 miliard. Pra kemi një diferencë prej mbi 800 milion eurosh. Pra qeveria shqiptare do marri, ka marrë dhe po merr, se jemi akoma s'është mbyllur viti, gjatë muajit nëntor dhe muajit dhjetor, do marrë në total, vetëm si pasojë e pandemisë, pra periudhës pandemisë, 800 milion euro shtesë. Sa na ktheu nga këto mbrapsh? 101 milion euro. Aritmetika është e qartë dhe e thjeshtë. A mungojnë të ardhura në arkën e shtetit si pasojë e pandemisë, pra mbylljes së ekonomisë? Patjetër do të mungojnë në arkën e shtetit. Por kjo duhet që të ndodhë, pra ajo që duhet të bënte një qeveri, siç kanë bërë dhe gjithë qeveritë e tjera, bazuar në sugjerimet e ekspertëve më të mirë ndërkombëtar, le të mos dëgjoj ekspertët e opozitës, po dëgjoj ekspertët ndërkombëtar, në momentin që ti ke një tkurje të ekonomisë të sektorit privat, sepse e ke karantinuar dhe ke bllokuar, le të themi, aktivitetin e prodhimit dhe të tregtimit e kështu me radhë, nevojitet që qeveria në anën tjetër të ndërhyj për të, le të themi, për të mbushur këtë boshllëk që krijohet. E thënë ndryshe, qeveritë e gjithë vendeve prandaj morën vendimin për të subvencionuar, për të hedhur para, jo me helikopter mani, por për të subvencionuar aktivitetet, konsumin, dhe për të mbajtur në këmb aktivitetin tregtar, nivelin e punësimit e kështu me radhë. E bëri këtë gjë qeveria shqiptare? Fatkesisht jo. Tani pyetja që më vjen natyrshme në rast të tillë është 0.86%, 0.86% e GDP-së ishte totali financimit, 101 milion euro. Në anën tjetër, çfarë bëri Kosova? Me një buxhet sa gjysma i tonit, dha paketë dy herë më të lartë se ne. Pra, Kosova ju përgjigj sfidës ekonomiko, sociale dhe shëndetësore katër herë më fuqishëm se ne. Mos e krahasoj me Serbinë, si është përgjigjur 12 herë më fuqishëm se ne. Po të flasim konkretisht, pa të flasim me vende të ngjashme me tonën, ashtu siç bëri Maqedonia, siç bëri Malizi, kanë dhënë paketa ekonomike në ndihmë të këtyre bizneseve dhe të konsumatorëve 3 deri në 4 herë më të larta sa që dha qeveria shqiptare. A ishte mundur të gjendeshë parat? Po mërë po.
Parat janë në arkën e shtetit. Historia i kësaj. Dhe nëse parat ti menaxhon siç duhet dhe riorienton, sepse në momentin që ke shpallur luftën, do të sillesh si general, nuk do sillesh si kapter toge, atëherë parat e buxhetit shtetit riorientohen, ribëhet buxheti shtetit për të financuar nevojat shëndetësore dhe social-ekonomike. Megjithatë, që të mos konsumojmë edhe kohën. Po flasim për buxhetin e vitit 2021. Ndryshon në filozofika ky aktuali? Jo. Çfarë do ndodhi vitin e ardhshëm? Që këtë me miratimin e buxhetit, qeveria në historikun e 30 viteve nuk ishte ndodhur asnjëherë, autorizon me ligj tashmë, me ligjin e buxhetit, autorizon të gjithë njësitë shpenzuese, thon ndryshe institucionet shqiptare, si nivel qendror deri tek ajo institucioni më i vogël në bashkim më të vogël të Shqipërisë, të tenderojnë, të fillojnë procedurat e tenderimit që këtë vit për fondet e vitit të ardhshëm. Pra buxheti ende pa u çelur në janar të vitit tjetër, prokurime le të bëhet, thotë Edi Rama. E fut në listë gjë, nuk ka ndodhur asnjëherë në 30 vite. Pse? Sepse e dinë shumë mirë që 25 prilli po vjen, do ta dorëzojmë pushtetin dhe të kapim çat kapim nga fondet publike, se për tendera paska, kurse për të bërë paketën tretë ekonomike, aq të nevojshme dhe domosdoshme për ekonominë shqiptare, për njerëzit bizneset nuk ka. Ka një sekund, vetëm një detaj këtu. Ka se tha dyer nuk mund ta lë prapë se do ta harroj. Ka njoftuar që do të ketë, po mendohet, të bëhet një paketë për shtresat në nevojë. Po. E mjaftueshme, pa mjaftueshme. E dëgjuam sot në Komisionin e Ekonomisë. Doli një nga deputetët e Komisionit. Dhe tha dje, ka thënë kryeministri vetë, po vazhdon sot në pjesën. Për vitin e ardhshëm, thanë, për vitin 2021, të japim 1 miliard lekë të reja shtesë për ndihmën ekonomike, ose thënë ndryshe 8 milion euro, pra që mund të përballoj në mendimin tim, sipas llogaritjeve që unë bëj, për 3 muaj janar shkurt mars dy fishimin e ndihmës ekonomike nga 50.000 lekë për familje të shkojnë 100.000 lekë dhe njëkohësisht rimbursimin e ilaçeve të një pakete që është një paketë që ne nuk kemi akoma informacione deri më sot se cilat ilaçe do të paguhen nga shteti, sepse kryeministri nuk ka dhënë informacion. Megjithatë, e dini cilat është deklarata sot e Komisionit të Ekonomisë dhe vendimarrja e tyre duke filluar nga 1 janar i vitit të ardhshëm. Pra çdo shqiptar uroni veten të mos sëmureni deri në datën 31 dhjetor, sepse po smurë deri në datën 31 dhjetor, ilaçet do t'i paguani vet. Ju të ndihmës ekonomike, pandemia ishte në mars, pandemia ishte në qershor, pandemia është edhe sot, pandemia është në janar. Pse do fillo ka rritje nëse qen ka nevojë për të mbështetur familjet nevojë me ndihmë ekonomike dhe është e nevojshme realisht. Dhe kur e bëri kryeministri për periudhën prill, maj, qershor, planifikim buxhetor, neve e kërkuam dhe kryeministri fatmirësisht e miratoi atë gjë. Pra e dyfishojnë ndihmën ekonomike për vetëm 3 muaj. Po familjet me ndihmë ekonomike deri më morën dyfishim të ndihmës ekonomike për periudhën prill, maj dhe qershor, në korrik ju rikthyen vlerës së mëparshme, pra ju përgjysmuan ndihmën ekonomike, që në korrik pa ndihmë ekonomike, në gusht pa ndihmë ekonomike, në shtator, në tetor dhe në nëntor që flasim sot, po të njëjtët njerëz janë. Pra nëse ti do të marrësh paketa për të ndihmuar njerëzit, mos i merr thjesht 3 muaj para zgjedhjeve dhe që do të kapi 2 ditë në zgjedhje që ti blesh tashmë ligjërisht, ashtu siç ka bërë deri dje që shkoni me 50.000 lekëshin për t'i bler votën, sot t'i blejnë me fondet buxhetore. Një qeveri e përgjeshme e cila mendon për njerëzit, e fillon që në ditën e parë të pandemisë dhe deri inshallah të mbaroj sa më shpejt pandemia, i ndihmon dhe i trajton financiarisht shtresat nevojë. Nuk ja jep 3 muaj, pastaj bën 7 muaj pushim, pastaj të jap 3 muaj të tjerë. Kjo është diçka e papranueshme. Jemi në limitet e kohës. Në anën tjetër nuk ka para, thotë Edi Rama. Po pse për Edi Rama pas ka 38 milion euro për shpenzime luksi që i quajmë ne, që në kënd vështrimin ti dhe ti ashtu do t'i quash, për blerje koltuqe zyrash dhe pajisje zyrash 7.7 milion euro vitin e ardhshëm. Për rikonstruksion e zyrash i nderuar 29.5 milion euro. Për blerje makinash të reja, 1.1 milion euro. A janë këto në kohë pandemie dhe lufte, a janë shpenzime luksi? Po apo jo, janë. Kryeministri pas ka 38 milion euro për të shpenzime dhe nuk ka 100 darka për t'i dhënë qytetarëve thjesht. Pa hyrë këtu në shpenzime të cilat neve do t'i anullojmë që në momentin e parë që do të kemi besimin e shqiptarëve që janë 118 milion euro e shpenzimeve për kontratat koncesionare. Që ne ditë për ditë i kemi denoncuar, i denoncojmë dhe sot dhe do të vazhdojmë derisa të jemi në opozitë i denoncojmë, se në momentin që do të jemi qeverisje, kemi përgjegjësinë që të marrim masat për to. Këto janë paratë shqiptarëve, këtu shkojnë. Ky është vizioni i qeverisë. Ju a thash dhe në fillim të intervistës, buxheti është shpreha në shifra e objektivave dhe ky buxhet as objektivin e hapjes vendeve të punës, as të mbështetjes së turizmit, as të mbështetjes së bujqësisë, as të mbështetjes së sektorit fasonëve, as të mbështetjes le të themi të shtresave në nevojë
nuk e, dhe themin këta, nuk e gjen vetën. Do ta bëjmë monolog, apo t'ju bëjtë dy pyetje? Edhe tre. Edhe tre. Atere, duke pasur parasysh orën, pyetja ime është një nga disa nga prioritetet e shprehura publikisht, është vazhdimi i investimeve, dhe qytetarët duan dinë do bëhen, s'do bëhen rrugët. Po. Është shëndetësia, e përmendëm me rritjen e pagave të mjekëve dhe infermierëve, është rritja e pagave tashmëtarëve, që janë dhe ata një shtres. Po. Në duhet ta ndërpres vetëm një sekondë. Atëherë mirë, futemi në splitter dhe ndjekim, Dorian Teliti vetëm sepse kemi sindikatën, ndjekim pak është kryetari i sindikatës bashkë me kryeministrin janë takuar naftarët për një çështje shumë të ndjeshme të pagave të prapambetur. Ndjekim çfarë po thotë. Kaluam te pika e dytë e mbështetja financiare që do të jepet për një periudhë të caktuar kohore, derisa të risillet një përfaqësuesi, një kompanie, nëse do të ketë të tillë. Sa është mbështetja financiare? Kjo mbështetje financiare në përqindje me pagat që ju keni pasur dhe për sa muaj është garantuar dhënia e pagës? Po, kemi arritur ndakordsinë që të jepet një pagë prej 400.000 lekësh për çdo muaj për një periudhë 12 mujore dhe njëkohësisht të paguhen të gjithë sigurimet e tjera që shkojnë në vlerën e 580.000 lekëve. Kur thua sigurimet e tjera, janë sigurimet prapambetura? Sigurimet shoqërore, shëndetësore, gjithë ato. Të prapambetura, të pagave që do të marrim, të pagave që do të marrim. Mund të thuhet se jeni të kënaqur me këtë zgjidhje përfundimisht? Me zgjidhjen e dytë po, jemi të kënaqur me zgjidhjen e dytë, me zgjidhjen që marrim sot. Kurse për detyrimet e prapambetura që kemi të shtrirë në kohë, ngelet që unë kam pas dhe imbise sot me ish përfajsusit e sindikatës cilë kanë zhvilluar gjyqin, letë ndiqet deri në kryen e marrës e këtyre pagaj e rruga ligjore. Kur në fillë e pagese? Ne kërkuam një kompromis që duke parale tona prej një viti pa lek, që të meren 4 pagat e parat, meren 2 nga 2. Do të thotë, brenda këti muajt meren 2 pagat dhe muajt në arshëm meren 2 pagat tjera. Po në një kompani në tja e kërëmisi po në fund? Uoth ideja që po punohet me kompani për të risjellë kompani ndryshme, por ne jemi qik skeptik dhe në momentin e ardhjes kompanis, pasi patëm një përvoj të jidhu muajt e kaluar në dhe në bërë një kontrate, u shgënju shpresoj fjalet që zoti kërëmisi tha të jenë për një kompani serioze. Unë dhe në këto momente nuk di me disë. Sa është numri naftëtarve që do të përfitoj? Numri naftëtarve është 870 naftëtarë. Edhe kjo bëhet ditur që gjithë naftëtarët që kanë qenë në listë bordorone e muajit 10-or të vitit 2019 janë gjithë në listë pagesë. Jeni të kënaqur përfundimisht? Te pika 2 thash dhe një që jemi të kënaqur. Faleminderit. Faleminderit. 870 Sokolën. Po. Mirë, rikthehemi në studio në rast se do të kemi një deklarim nga ana e kryeministrit, do ta ndjekim një koment të shkurtër sepse do duhet të kalojmë një pauzë publicitare dhe pastaj mbyllim bisedën. I nderuar. Arriti ta jap një zgjidhje, një gjë që qeveria. I nderuar zoti Xhafa. Ju jeni gazetar në ABC News, studion që jemi sot. ABC. Kemi ndryuar, kemi hequr News-in, jemi bërë generalist. Okej, në ABC. Nëse pronari i këtij televizioni nuk paguam pagën tuaj për një muaj, ju mund të toleroni dhe muajin e dytë. Dhe ajo që ka ndodhur me naftëtarët është janë 14 paga me shpirt në përdhëmb muajin e dytë. Me shpirt në përdhëmb. Po, çfarë ndodhi? Kryeministri ka përgjegjësinë t'i dali për zot pagave të prapambetura, jo të pagave të ardhme, që do punojnë ta do marrin paga, çu thot. Do punojnë, do merrin paga. Çfarë ka qeveria në marrëdhënie private? Çfarë ka qeveria në marrëdhënie mes meje dhe pronarit? Është vërtet se kjo është një marrëdhënie private. Po ka qenë ky kryeministër që para 4 viteve ka shkuar dhe i ka thonë punoni ju se jam unë garanti juaj dhe kjo shikohet shumë thjesht në deklaratën zyrtare të kryeministrit që dhe media juaj mund t'i ketë nxjerrë ose mund t'i nxjerrë edhe në të ardhmen. Dhe qytetarët e thjeshtë të këtij vendi, hallëxhinët e këtij vendi, kur dëgjuan kryeministin të parin e vendit që thotë jam unë garanti juaj, nuk punuan vetëm një muaj apo dy në përdhëmb siç thua ti, dhe ç'do bëja edhe unë dhe ç'do bënë gjithë të tjerët. Po punuan plot 14 muaj pa marr as edhe 100 darkë. Pse? Sepse kryeministri shkoi atje dhe ndërhyri vetaj në një marrëdhënie midis privatit dhe punëtor, pra biznesit dhe punëtorit, doli ai garanti, prandaj ai sot duhet, siç doli garant, të shlyejë borxhin e atij që ka dalë garantues. Është qartë dhe thjeshtë. Nga ti nxjerri paratë apo mbaj? Aty na nxjerr këto paratë 38 milionë eurove të luksit qeveritar. Kalojmë në një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi mbarëm para publicitetit. Kur i thash parë për shpenzimet, nuk kam shumë kohë. Kur i thash parë për shpenzimet e luksit, për rikosuese, dini juve që brenda këtyre 38 milionë eurove,
kryeministri ka parashikuar 1.6 milion euro ta gjejnë qytetarët shqiptar për godinën e kryeministrisë. Atëherë një pyetje, si mundet nga buxheti i shtetit të paguhet një privat sapuntor, të cilët nuk kanë marrëdhënie? Pra ka një teknikalitet buxheti. Buxheti i shtetit edhe për blerje, ku diun, letër në Universitetin e Tiranës, nuk mundet të shkojë, ta miratoj Senati, ta miratoj Bordi i Administrimit. Nuk po flasim këtu për teknikalitet. Nuk mund të shkojë administratori dhe t'i blej, do kalojë nga prokurimet, do dalin në regjistrin e prokurimit. Folëm deri tani si mund të merren legët dhe t'i jepen punëtorëve. Deri tani po flisim për vendimarrjen politike, aspektin teknik. Kalojmë një pauzë publicitare me ndryshime ligjore. Kalojmë një ndërprerje publicitare, rikthehemi për të dhënë fund të kësaj bisede për buxhetin e vitit 2021 me Dorian Telitin, qëndroni me ne, rikthehemi pas pak. Rikthehemi në studio me Dorian Telitin, drejtori kabineti i Partisë Demokratike. Flasim për buxhetin 2021, i cili është në diskutim nën për nën parlament. Ju thatë që ka shpenzime që ju quani shpenzime luksi, 1.6 milion thatë janë për rikonstruksionin e kryeministrisë, ndërkohë pak më herët thatë që janë autorizuar njësitë e pushtetit vendor për të prokuruar qytetarë. Qendror dhe vendor për 2200 njësitë shpenzuese në Shqipëri. Njësi shpenzuese marrin autorizim me miratimin nën për nën, marrin autorizim për të prokuruar që këtë vit fonde që ato ende nuk i kanë të çelura nga Ministria e Financave. Dhe argumenti ishte gjë që nuk ka ndodhur në 30 vite. Çelën fondet, disponon fondet dhe më pas fillon procedurën. Dhe argumenti juaj ishte që kjo po bëhet që të kapim çat kapim deri në 25 prill. Tani, këto dy argumente sikur nuk mërin me njëri tjetrin. Nëse është kapim çat kapim dhe fillojnë prokurimet, atëherë pse duhet rikonstruksohet godina e kryeministrisë, nëse kryeministri ka një lloj ndjesie që s'do jetë më në datë 26. Fjala bie në datë 26 sepse formimi i qeverisë do jetë në shtator, domethënë. Ne ajo që kemi kërkuar është çdo shpenzim luksi, çdo shpenzim kontratash koncesionare, çdo abuzim me fondet publike të mos bëhet. E kemi kërkuar, e kërkojmë dhe ta bëjmë. Edhe në të studion po denoncoj faktin që kryeministri po e bën. Kryeministri nuk ju çose ju thoni ai s'do ri, atëherë atë pyesi kryeministri sepse po e bën. Ai që neve duhet të bëjmë urgjentisht është, ai duhet të bëj kryeministri është të rishet më një herë, që të rishet më një herë nga këto iniciativa të shpërdorimit të fondeve publike për lukse. Pyetja e fundit, mendojmë që ju do të vini në pushtet, kur do të vini? Ju do të vini nëse të datën 25 prill. Po nuk vini datën 25 praktikisht, do vini shtator. Marrim mandatin nga qytetarët shqiptar. Po pra merrni mandatin, po do vini në tremujorin e fundit të vitit. Dhe në ato momente çfarë e kam jo në aspektin politik, por në aspektin e buxhetit, çfarë hapësire dhe mundësie mund të ketë një qeveri e re, e dalë nga zgjedhja e 25 prillit për të futur duart në buxhet dhe për të ndryshuar këto që ju po i quani prioritetet gabuara, po përdor një term të shikoj, situata që neve do të marrim, le të themi në dorë pas datës 25 prill dhe periudhën e tranzicionit, pra deri momentin që do vinë qeverisë Lulzim Basha, do jetë situatë shumë e vështirë. Absolutisht neve nuk presim që të marrim një situatë pozitive, përkundrazi gjërat do të përkeqësohen akoma dhe më shumë gjatë këtyre muajve. Sepse ditën që bëri Deti Rama 2013 thanë kanë lënë pa lekë tha. E njëjtë situata do të përkeqësohet gjatë muajve të ardhshëm, akoma dhe më tepër. Sidomos duke futur edhe fenomenin 30 vjeçar, pra që periudhat e tranzicionit janë të vështirë të menaxhueshme nga administrata publike, kjo grupe e madhe ekonomiko-sociale që ne jemi zhytur mund të thellohet dhe ka për të thelluar fatkeqësisht akoma dhe më tepër. Ajo që duhet të bëj nesër një qeverisje e përgjeshme, cila do të jetë qeverisja opozitës shqiptare sot nesër në drejtit punëve, është riprioritarizimi i të gjithë shpenzimeve publike. Do të thotë që nuk do të ketë më, do bëhet shmos që mos ketë më shpërdorime të fondeve publike, si në aspektin e drejtimit, orientimit të tyre, ashtu dhe në aspektin procedurial, pra të tenderave me garë të vetme, ku fitohet me 99.9% të fondit limit, pra praktikisht çfarë parashikohet për t'u dhënë jepet, dhe njëkohësisht në anën tjetër ajo që duhet bërë është duhet të rikthyer vëmendja te sektorët e ekonomisë, duhet të kthyer vëmendja te bujësia, te turizmi, teknologjia e informacionit për të rihapur dhe për të ringritur ekonominë shqiptare. A është e thjeshtë kjo gjë? Jo. Është shumë e vështirë, por a është e mundur? Po. Po të kesh inteligjencën dhe vullnetin politik dhe një ekip të mirë, ju asiguroj që gjërat janë të arritshme. A do bëhet për një javë, dy javë, tre javë, për një muaj? Absolutisht jo. Do të duhen muaj për të rikthyer ekonominë shqiptare në shinat e duhura. Por ajo që neve jemi sot, është që ne sot për momentin jemi në opozitë, jemi përballë faktit që qeveria shqiptare do kaloj ditët e ardhshme nën për nën buxhetin e vitit 2021 dhe ajo që neve bëjmë thirrje majorancës qeverisë është që të rishet më një herë dhe të rishikoj këtë buxhet që ka prezantuar qeveria, që ka prezantuar Edi Rama praktikisht vetes së tij, duke hequr të gjitha shpenzimet e panevojshme, duke anulluar të gjitha pagesat për kontrata koncesionare dhe t'i kthej këto para te shtresat e nevojë, t'i kthej këto para te sektorët e ekonomisë, të cilët sot po vuajnë maksimalisht turizmi, bujësia, sektori prodhimit, sektori fasonë kështu me radhë,
dhe të ndaloj me një herë, le themi, gjithë abuzimet me tendrat e procedurat e prokurimit publik që dëshiron të i bëjë që këtë vit për vitin e ardhshëm. Le të gjej disa para, se janë parat. Ka 1.6 milion euro vetë për godinën e ti, por nuk pas ka para për të dhënë 20.000 lekë të vjetra pensionistëve për të blerë maska dhe alkohol. Ka para për të bërë 38 milion euro rikonstruksione dhe mobilime zyrash, zyrat janë sot. Pse mund t'i përmirësosh në vitin 2050, kur Shqipëria të jetë në një moment pozitiv të rritjes ekonomike. Por në recesion të shpenzosh 38 milion euro dhe të mos japësh as edhe 100 darë për ata 10 mijë që kanë humbur vendin e punës, apo të mos japësh as edhe 100 darë, le të themi për gjithë ato biznese të vogla që sot po vuajnë dhe ka mbyllur shepenat, kjo është e papranueshme. Jemi ende në kohë, qeveria është në kohë, ka kohë dhe ditët e ardhshme që ta rishikoj buxhetin dhe ne i bëjmë thirrje që ta bëjë atë gjë. A kam besim që ta bëj? Zero. Ama gjëja dur është ta bëj një setup të ri të gjithë paketës buxhetore. Dorian Teriti, shumë faleminderit. Do kisha dashur shumë të tyshia në një debat me Kodiun Fjalabie, me Arben Ameta për shembull, do të çeqe shumë e bukur. E refuzojmë shumë shpesh gjithmonë historikisht majorancën e qeverisë që keni vënë re, nuk është del përballë profesorëve të opozitës shqiptare.